Për diskutuar më shumë rreth aeroportit të Kukësit, do t'idhemi tani me zotin Altin Progonati, drejtori aeroportit të Kukësit. Zoti Progonati, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si po shkojnë punimet e fundit në aeroport? Punimet janë drejt përfundimit. Ka përfunduar e gjithë infrastruktura kryesore e aeroportit. Tani jemi duke bërë punimet e fundit, të cilat kanë përfunduar në masën 80%. Edhe shpresojmë që sot tim përfundojmë të gjitha. Po, është paralajmëruar se të dielën me 18 do të zbres një aeroport nga një avion nga Londra në aeroportin e Kukësit, por a është certifikuar aeroporti i Kukësit? Aeroporti i Kukësit është në proces certifikimi dhe shpresojmë që sot të kemi një përgjigje nga autoritetet për certifikimin. Kush avion do të fluturoj nga Londra? Atëherë, nga Londra do të fluturoj në avioni Air Albanias, është edhe kompania që mbajtë e Shqipërisë, dhe do jetë direkt nga Londra në drejtim të Kukësit. Po, ajo do jetë si inauguru, se besoj, apo do të vazhdoj funksionimi aeroportit më pas normalisht? Aeroporti është operacional që në momentin që po flasim. Ky fluturim do jetë inaugurues dhe më pas janë disa procedura për publikimin e aeroportit ndërkombëtarisht, të cilat kanë atë afatet e tyre, të cilat duhet të plotësohen. Dhe kur pritet që të plotësohen dhe të bëhet tamam funksional? Kjo është pak teknike, po t'ja u shpjegoja në terma të shkurtra. Jo, si afat. Po, si afat në datën 20 maj është të plotë i publikuar dhe ndërkombëtarisht që të presin të gjitha linjat aerore që kanë dëshirë të fluturojnë në Kukë. Ka interes nga linja ndërkohë, nga linja aerore low cost që të operojnë përmes aeroportit të Kukësit? Interesi ka të kaluar edhe pritshmërit tona, themi të vërtetën, dhe jemi shumë të kënaqur për këtë. Për momentin kemi Air Albanian, Alba Wingsin, me Wizzairin i Patatika. Nga tregu kosovar kemi kërkesa tjera, dhe shpresojmë të shumë shpejt të kemi edhe atë skedullin tonë të fluturimeve për sezon. Si do t'jenë çmimet e biletave? Jemi projektuar si një aeroport low cost. Është një aeroport i cili është ndërtuar në këtë koncept dhe do të jetë me mjaft konkurruese për gjithë rajonin, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për rajonin. Mund të them me bindje të jemi aeroport me çmime edhe më të lira se Podgorica, se Shkupi, se Ofri, Prishtina, Tirana, e shumë aeroport të tjera në rajon. Qytetarë që do vinë me 18 si janë përzgjedhur mbi çfar kriterësh, ju e din duke qënë prag zjedhjeve, fillojnë edhe aludimet, do shta me të drejt, do shta me të pa drejt. Me këtë pjesë është marrë kompania aerore, në fakt nuk është marrë aeroporti vetë me këtë pjesë, në të vërtetën, që nuk kam në një informacion shumë të sotë. Po me kontrolorët si jeni? Kontrolorët janë të alë kontrolë, jo të aeroportit, që ta sërën të këtë, në alë kontrolin në të një shumur, e me ka në silë edhe kullën që do operojnë aeroport në Kukësit, dhe në qënë kullë dhe kanë bërë foljanë e gjithë pajisjet e, kështu që jemi shumë okej, shumë në regu për qdo gjë. Pra, ullja dhe mbëritja nuk është se do ketë në një problem, se në tentativën e parë, ajo të pakën qëfar pam, u tentua, po avion nuk u ulla, po ashtu ishte procedura, se nuk u kuptua qëfar ndodhi? Jo, e ishte një keq kuptim nga anaj. Dhe procedura e afrimit në aeroport, duke që të aeroport, është e tjilë që duhet të verifikohet, duke nga e cita do të kaloj aeroportit, ku aeroport. Nuk ishim të bënim me ullje, pasi ullja është vetëm një proces që zgjat duke filluar në mënyrë që filon dhe afrohet aeroportit. Jo,
tek rrotave në pistë. Ja ishte një keq kuptim i njerëzve kur standarde e verifikimit quhen në gjuhën e aviat. Dhe prandaj edhe pati edhe atë keq kuptim po them. Mirë, në çfarë ore është planifikuar mbritja e avionit? Mbritja e avionit është planifikuar rreth orës 10 ditën e diel. Mirë, faleminderit shumë që ishit sot me ne dhe suksese. Faleminderit edhe juve, suksese në punën tuaj dhe jeni të mirëpritur në ditën e jetës. Faleminderit.